përshëndetjeve dhe mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në televizionin Klan, ku do t'ju njohim me disa prej zhvillimeve kryesore. Komisioni Kuvendor i Ekonomisë ka miratuar sot ndryshimet në ligjin për lojrat e fatit që vendosin ndërprerjen e aktivitetit të gjitha llojeve të basteve sportive prej 1 janarit të vitit 2019. Ndryshimet u miratuan vetëm me votat e deputetëve të mazhorancës, pasi opozita nuk ka marrë pjesë. Disa nga deputetët konfirmuan presionet që u ishin bërë për të mos e miratuar këtë ligj. Në komision u mor vendimi që zhvendosja e kazinove elektronike të bëhet vetëm në resorte me pesyje në zona turistike gjithmonë me negocim me shtetin. U përcaktuar gjithashtu se nuk do të lejohet as vendosja e basteve online. Do të ndiqim në këto momente një pjesë nga fjala e ministrit të financave dhe ekonomisë Arben Ahmetaj që prezantoi ndryshimet në ligj. Në 31 dhjetor të 2018-s mbyllen kazinot elektronike, mbyllen bastet sportive, mbyllen bastet për garat sportive dhe ato me kafsh, mbyllen sallat e bingove dhe mbyllen lojrat elektronike, lojrat e fat elektronike në distancë, pra online. Gjithë ajo bolori politike që është shpalosur nga opozita në mbrojtje të gjitha tyre që kanë abuzuar me këtë sektor, që po mbyllen aty për t'i hapur këtu, po mbyllin këto që t'i japin monopol ati asaj këtyre, sot vërtetohen që janë vetëm bolori politike. Kryeministri Edi Rama tha dje se bastet ishin kthyer në një rrezik për sigurinë kombëtare. Kreu i qeverisë paralajmëroi shpërsim të ligjit për shitjen e alkoolit për adoleshentët. Deri në kërcënim të sigurisë kombëtare, besoni. Janë para që financojnë media, janë para që financojnë parti politike, mbyllja e lokalit imediate. Për çdo rast kur ju tregtohet alkool vajzave dhe djemve që janë nën moshën 18 vjeç, apo gjatë orëve të mësimit, pra kur janë në lokal, pavarësisht se pinë alkool as pinë alkool. Ka zgjatur rreth 90 minuta një mbledhje e kryesisë së Partisë Socialiste mëngjesin e sotëm me thirrur në mënyrë urgjente nga kryeministri Edi Rama. Ai shpreu shqetësimin se disa drejtorë në rrethe dhe kryesia kanë vendosur të propozojnë shkarkimin e 11 kryetarëve të degëve për mungesë të bashkëpunimit me qytetarët. Nënkryetaria e grupit parlamentar socialist Elisa Spiropali ka shpjeguar për mediat këtë vendim. Ne skemi opozit dhe nuk mund të presim lindjen e opozitës që të vëmë gishtin në plagët e qeverisjes lokale apo qoftë edhe qendrore aty ku ka nevojë për ndërhyrje. Është e rëndësishme që paralelisht me qeverisjen e vendit punohet edhe në familjen tonë të madhe politike në territor. Një zjarr i fuqishëm ka përfshirë një servis automjetesh dhe shitje të tyre në Elbasan gjatë natës së kaluar. Ngjarja ka ndodhur në lagjen Skënderbej në biznesin e 37 vjeçarit Elton Kila. Nuk ka persona të lënduar, por dëmet materiale janë të konsiderueshme pasi janë djegur disa automjete luksoze. Ende nuk dihen shkaqet e zjarrit, por pista kryesore është zjarrvënia e qëllimshme për shkak se pronari i servisit figuron me precedent penal. Gjykata e krimeve të rënda e ka shtyrë sërish gjyqin për Emiliano Shullazi. Në seancën e kësaj të martë do të lexoheshin konkluzionet e mbrojtjes, por avokatët kanë kërkuar në shumë kohë për të kryer një mbrojtje efektive. Trupa gjykuese ka vendosur që seanca e radhës të mbahet në 30 tetor. Për Shullazin dhe 4 bashkëpunëtor të tij, prokuroria ka kërkuar dënimin me 64 vite burg. tvklan.al Webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al.
besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni i mbar shqiptar më i ndjekur. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit për Europën dhe Eurazin, Matthew Palmer, ka përshëndetur votimin e parlamentit të Maqedonisë i hap rrugë marrëveshjes me Greqinë gjatë një takimi që pati me kryeministrin Zoran Zaev. Zyrtari i lartë amerikan nuk u takua as me presidentin George Ivanov dhe as me liderin e opozitës. Administrata amerikane sot në Shkup nga afër ka transmituar kënaqësinë e votimit të së premtes, me të cilën u mundësua fillimi i ndryshimeve kushtetuese. Zëvendës ndihma sekretari shtetëror Matthew Palmer përshëndeti këtë hap dhe siguroi se Washingtoni do të përkrahë rrumbullaksimin e plotë të marrëveshjes së presfës. Maqedonia mund të mbështetet në përkrahjen dhe miqësinë me Shtetet e Bashkuara gjatë rrugës për në Bashkimin Evropian dhe NATO-n. Ngushtë do të bashkëpunojmë me qeverinë dhe me të gjithë deputetët që votuan për marrëveshjen me qëllimin që plotësisht të zbatohet. Kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev ka theksuar se me diplomatin amerikan Palmer janë pajtuar se votimi për fillimin e ndryshimeve kushtetuese ka një rëndësi historike. Glasot na pratениците во исто време. Vendimi i deputetëve është një nxitje që të hapin faqen tjetër të historisë së vendit tonë. Diplomati amerikan Matthew Palmer nuk është takuar me presidentin e Maqedonisë George Ivanov dhe me liderin e opozitës Mickovski, por ka takuar deputetët e opozitës, të cilët kanë përkrahur fillimin e procesit të ndryshimeve kushtetuese. Presidenti kosovar Hashim Thaçi shprehet optimist se bisedimet me Serbinë do të hyjnë në një fazë të re. Komentet i bëri pas një ftese për dialog që ai dhe Vučić kanë marrë me ndërmjetësimin e presidentit Emmanuel Macron. Presidenti kosovar duket optimist për fazën e re në të cilën sipas tij pritet hyjë dialogu me Serbinë, siç u shpreh në një takim me përfaqësuesit e Forcës së Sigurisë së Kosovës. Shpresoj dhe besoj që në ditët dhe javët e ardhshme do të kemi dinamik të re të procesit të dialogut mes Shtetit të Kosovës dhe Serbisë. Feri theksoj, ky dialog ka kuptim vetëm në rast se ndodh njohja reciproke dhe hapet perspektiva për Kosovën. Optimizmi vjen teksa presidenti francez Emmanuel Macron ka ftuar Thaçin dhe Vučićin në një raund të ri dialogu të ndërmjetësuar prej tij në Paris. Bisedimet do të zhvillohen teksa Franca do të përkujtojë në 11 nëntor 100 vjetorin e ditës së armëpushimit që i dha fund luftës së parë botërore. Kreu i shtetit kosovar ende nuk e ka komentuar ftesën, siç bëri presidenti serb. Megjithatë, Thaçi këmbgul se bashkangjitjen e luginës së Preshevës me Kosovën do t'ia propozojë presidentit serb. Vučić këtë e ka hedhur poshtë, por ajo që tashmë është konfirmuar është fakti që kryetemat e diskutimit të Parisit do të jenë kufit. Një pako e dyshimt pranë shtëpisë së miliarderit amerikan George Soros në New York u çaktivizua nga agentët e FBI-s. Autoritetet dyshuan se pako përmbante një sasi eksplozivi, por nuk dhanë detaje për autorët dhe motivet e ngjarjes. Një pako bombe vendosur pranë shtëpisë së miliarderit amerikan George Soros u çaktivizua nga agentët e FBI-s. Bomba u zbulua në kutim postare të shtëpisë së tij në qytetin Bedford pranë New Yorkut, nga një prej punonjësve të shërbimit. Përmes Twitterit, zyra e FBI-s në New York konfirmoi praninë e pakos së dyshimt, por nuk dha detaje mbi autorët e mundshëm dhe motivet. Miliarderi nuk ndodhej në shtëpi në momentin e incidentit. 88 vjeçari me origjinë hungareze është i njohur në të gjithë botën për fondacionet e tij që mbështesin përhapjen e frymës liberale dhe fushatat për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit në mbar globin. Për shkak të aktivitetit të tij, Soros ka qenë shpeshherë në shenjestër të sulmeve dhe kritikave të grupimeve të djatha. Objekt kritikash është bërë edhe nga presidenti amerikan Donald Trump dhe lider nacionalist evropian, që e kanë akuzuar si mbështetës të dyndjeve kaotike të emigrantëve drejt perëndimit. Hetuesit në Turqi kanë zbuluar se pjesë e ekipit sekret saudit që vrau gazetarin Khashoggi ishte edhe një sozi e tij. Kamerat e sigurisë tregojnë se sozia ishte e veshur me rrobat e gazetarit pasi doli nga konsullata e Stambollit. Personi që shfaqet në këto pamje është sozia i gazetarit vrar saudit Jamal Khashoggi. CNN citon burime nga grupi turk i hetuesve sipas të cilëve ai ishte pjesë e njësisë sekrete prej 15 personash që Riadi kishte çuar në konsullatën e Stambollit për të vrarë gazetarin e Washington Postit. Bëhet fjalë për agjentin e identifikuar si Mustafa Al-Madani. Siç duket edhe në këto pamje të kamerave të sigurisë, agenti hyn në konsullat me një këmishë me kuadrate blu përpara se aty të mbërrinte Khashoggi dhe del prandej me veshjet e gazetarit. Pas vrasjes, ai është xhiruar teksa shëtit nëpër qytet me të njëjtat veshje, derisa më pas ndërrohet në një tualet. Ai shoqërohet edhe nga një bashkëpunëtor i cili, siç duket, hedh rrobat e gazetarit në kosh. Sipas hetuesve turq, dërgimi i një sozie nga sauditët për këtë rast
Kishte për qëllim që të mos kuptohej që ishte një vrasje, por një zhdukje e përhershme. Gazetari 60 vjeçar, një nga opozitarët më të ashpër të familjes mbretërore të Riadit, u vra më 2 tetor në ambientet e konsulatës saudite në Stamboll. Filmi Delegacioni i regjizorit Bujar Alimani ka triumfuar në festivalin e Varshavës. Ai bazohet në ngjarjet e viteve 90 në vendin tonë. I xhiruar në zona të ndryshme të Shqipërisë, me rrugë të vështira dhe shpesh pa sinjalistika, për të krijuar sfondin e viteve të para 90-s, filmi Delegacioni ka arritur të bindë në festivalin ndërkombëtar të Varshavës në Poloni, si prodhimi më i mirë kinematografik i edicionit të 34-t. Tematika e filmit përqendrohet në tetorin e vitit 1990, periudhë kur regjimi komunist në Shqipëri përpiqet të mbajë pushtetin dhe një delegacion europian vjen në Tiranë për të monitoruar vënien në jetë të reformave nga ana e qeverisë. Personazhi kryesor është një intelektual i burgosur, i cili nuk pranon të luajë lojën e pushtetit dhe preferon sakrificën kapitale sesa të bëhet vegël e tyre. Interpretimet janë besuar një kasti të zgjedhur aktorësh, si Viktor Zhusti, Xhevdet Ferri, Ndriçim Xhepa, Richard Samel dhe Kasem Hoxha. Filmi me skenar të ndjerit Artan Minarolli, u realizua nga kolegu i tij, regjizori Bujar Alimani, i cili këtë shpërblim ja dedikon pikërisht atij. Delegacioni do ta ketë premierën shqiptare në fillim të muajit nëntor, në kuadër të Tirana International Film Festival. Shkencëtarët kanë arritur të zbulojnë oksigjen në ujin e planetit Mars. Përfundimi ka shtuar shpresat se në planetin e kuq mund të jetojnë mikrogjallësa. Uji i kripur që gjendet në nëntokën e Marsit ka oksigjen të mjaftueshëm për të siguruar jetën e mikrogjallësave. Në këtë përfundim arriti një kërkim i Institutit Teknologjik të Kalifornisë, i publikuar në revistën Nature Geoscience. Për llogaritjet e bëra tregojnë se oksigjeni në planetin e kuq mund të mjaftojë për të mundësuar jetesën e mikrogjallësave shumë qelizore, siç janë sfungjerët në New York. Deri më tani mënyra jetese të afta për të thithur oksigjen në Mars mendoheshin të pamundura. Megjithatë, shkencëtarët nuk nxitohen të dalin në përfundimin se Marsi ka patur ndonjëherë jetë, por studimet e fundit rrisin mundësinë se ekzistojnë kushtet për të strehuar forma të ndryshme të jetës, siç janë mikroorganizmat. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë miru takofshim.